Organizzazione San Bülbül'e Cuan Şipe Şengulan Pul ve Eğer Çaya Pzumbül'e Pata Zemrın Maguşvan Dörgom Tiyara Dörzana Tiyara Kuşko Yetin Taş Samo Veş Për Tümüre Zemra Mjera E Primalit Dervilot Nik Të Gjuhë Që Jan Të Ndije Jan Të Bukura Me Feme Por prap kjo si djel pahije, për muet të tanave i u den. Kek, e tosk, malësia lija, djel një kombo, më tas të ron. Fun e maj, mi ashtë Shqipnia, e në dy gjith në bashko. Qof të malë ku, kush qet, ga tri me dëk të blazin, shuq me shuq. Fush e ndan, me flak e shkrimë, shka, natura, vit, përpojqë.